Kryetari i Bashkisë Shkodrës Bardh Spahia ka kërkuar shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore nga ana e qeverisë. Situata me përmbytjet në territor ka ardhur duke u përkeqësuar ku në ujë ndodhen mbi 2700 hektar tokë si dhe 155 banesa të rrethuara nga uji. Ai ka parë gjendjen në fshatin Obot, atje ku banorët ndodhen të izoluar dhe komunikimin e kryejnë vetëm me mjetet e larta të ushtrisë dhe më pas u ndal dhe tek segmenti tjetër i bllokuar Darragjat Shirq. Në njësinë administrative të Dajçit. Shtëpia ka prezencë në paraborre. Obodam? Kamë një kolosale. Që ka përveç tokave mjallëna? Përveç tokave mjallëna janë pjesa blektorisë. A ka nevoja familjet momentalisht për një gjë? A ka familjet izolume të amë? Ja, izolume nuk ka. Oke, e së rëndësishme me pas informacion në kodë reale, ne që me ju gjenë afër me popatën nevojë, jo për mjetë e kështu të domosdoshme. Ja, për e bëlej shalas, për shkojmë në denet piken mësë me mu bloku u gjithë kënë vëshë. Oke, po për... Problematik është për puna e tokave, po, tokat besore. Dakor, po edhe për ato gjanat jetike që janë për njerëzit e familjet, jo ujë i pishëm, jo ushime, për e familje që mund të izolohen, është të rëndësishme me pas informacionin sa ma shpejt, ne që me u gjanë të rëndë. Gjatë komunikimit me banorët dhe drejtuesit e njësive administrative, Spahia kërkoi vëmendje maksimale pasi nuk duhet neglizhuar asnjë situatë aq më tepër në orët e vona të mbrëmjes, ku ndërhyrja në terren është më e vështirë. Vëmendje të veçantë kryebashkiaku kërkoi për të moshuarit që jetojnë vetëm si dhe personat e sëmur. Familje që kanë probleme me pacient sëmur, familje që kanë probleme me të moshum, invalid. Duhet me kontaktua, me u thanë që sa ma shpet, kur e shofin që kanë nevoj për asistencë, e mu evaku me në ba me ditë. Vetë banorët janë shprehur se kjo situatë vjen jo vetëm nga reshjet, por dhe nga shkarkimet e hecëve. Zona ma problematike që nëhot në zonën e Dajçit, cila është Orella, se është bloku me rruga, dhe më thanë, Shish Darragjat, rreth 1.5 metra, ka pasë një shtim me një heshëm pjesën e nadës, këna kërku dhe nëjme në institucionën shtetënore, por nuk kanë reagu asni. Kja është ma problematikja, që ka për zonën e Shirzit, Darragjatit edhe Moshanit. Prezencë ujtë kanë këtë zonën. Po tanë fatkeqësi, edhe të natyrës, edhe të njerëzve, dënë përkushtim prej kujtë mundëna. Në dhe të kena një përkushtim, një bashkim. Pa tjetër. Zdojt përqajna? Ja, zdojt absolutisht. Kjo dënë vëmendje kjo situatë. Po që kena me madrëshin? Do t'i përbalojmë. Do t'i përbalojmë pa tjetër. A jemi njërë? A jemi njërë? Që dukesh? Mirë. Që se të puna? A ju kanë bërë shumë dame? I fije po, a las kanë fillu të mirat. E shumë e? Po. Ajde, dorin. Që mëjma? A keni prezencë ujtë? Bajak i bukur. Qeveria e ka ndorë të punë. Do në kujdesit, do në mirë menagjim. Po. Si në mos në këtë situatë, mas anë e do në vëmendit veçantë dhe për njerëzit. Ditën e premte pas dreke, Bashkia Shkodrës ka kërkuar nga emergjencat civile 4 mjete plus 3 varka të shoqëruara me forca ushtarake, nga të cilat 2 mjete plus 2 varka në njësinë administrative anamalit, ura e sagjicës, 1 mjet plus 1 varkë tek njësi administrative Dajçit, si dhe 1 mjet në Baçalek.